Inxhinierët e gjeologjisë sismike paralajmërojnë rrezikun që vjen nga ndërtimet në Elbasan që nuk marrin parasysh riskun nga tërmetet. Sipas ekspertëve, është i nevojshëm të kryhet mikrozonimi qyteteve për të përcaktuar saktësisht kushtet gjeoteknike të shesheve të ndërtimit. Rajoni i Elbasanit ndodhet në pllakën Adria, e cila ka një aktivitet të lartë sismik. Kërkohen studime shtesë mikrozonale ku modeli gjeoteknik i ndërtimit thejet në përputhje me kërkesat e ndërtimeve në lartësi. Ekspertët pohojnë se ignorimi i kësaj procedure mund të sjellë pasoja të paparashikueshme në të ardhmen. Sipas tyre, Dibër Elbasan Lushnjë është rrëkëndshë që ndodhet mbi pllakën transversale të zonës aktive sismike në vendin tonë.